Po, shumë zor është, edhe kjo është zor. 83 vjetë, gati një shekull me një fjali me thonë. Une, shkurt jeta jeme, nga babaj, Ramadan Shaban Bahtiri. Dhe nëna Sofije Salime Holli, e martuar Bahtiri. Kom lind me 11 tetor 1943 në fshatin Lisic, komuna Mitrovicës. Biografinë e lype që. Po. U shkollova në Mitrovic edhe në Prishtinë. Atje jam shkolluar. Punova në Kosovë edhe në Suedi. Edhe këtu kom punu shumë, edhe sot punoj. Në Suedi erdha në vitin 1991 për ta shpëtuar kokën time dhe të fëmijëve të mi. Këtu punova shumë dhe këtu u plaka.